Vetëm 6 nga 34 nxënës sa janë gjithse ishin të pranishëm sot në njërën nga klasat e shkollës së mesme të ulët Gjemail Mustafa në Prishtinë. Mungesa e nxënësve sipas udhëhecësve të kësaj shkolle po ndodh si shkak i përhapjes së një gripi. Prindrit i kanë arsyetuar mungesat e fëmijëve të vet, qoftë me vërtetime, qoftë njoftime përmes telefonave, mirë po, domethënë është kjo gjendja e gripit dhe i kisha sugjeruar që çdo prind, domethënë kur sheh simptomat, temperaturë ose kollitje, që t'i ndalojnë fëmijët mos i binë në shkollë për arsye sepse ai po përhapet shumë shpejt. Për shkak të mungesës së nxënësve, shtyre dhe vlerësimi i tyre. Në klasën time, vetëm sot po mundojmë 4 nxënës. Në ditët para prake kanë munduar më shumë nxënës. Normalisht mungesat janë arsyetuar me njoftimin e prindërve, si dhe me vërtetimin që e kanë sjellur nga doktorët që i kanë pasur fëmin atje. Nuk është konfirmuar nëse është grip sezonal apo jo, mirë po, dukuri negative është ajo që për ne po kemi mungesë të madhe të nxënësve nëpër klasa. Si që mervesh, ATV-ja munges të nxënësve për shkak të përhapjes së gripit ka edhe në disa shkollat të tjera.